djalë që në zare, ma qifsh mu nënë. Ti edhe i herë atë zonë. Vetëm edhe i herë, edhe shikoj sa flet. Futu me profesorin, ma ze mo emrin profesorin live-in tënd, unë ja shi me gru, me motor Po pse e profesorin. sha tani ti Ty nuk profesor? shaj, ty nuk Po shaj. pse e sha? Po mi Ti pse s'ke e sha bërë tani? zë. Pse e Edhe sha? futu dhe herë Alës Nazari, që kum kanë, me lokacion hap, që kum kanë, Po mirë, futu shok, dhe ta herë shaj Alës në herë Nazari, profesori, nuk e e shaje shaj. mu shaj kur më live-in tënd. Po shok, ti po e sha Je tani po. këtë. Qa? Ha? Ti po e sha tani, pse po e sha? Ja, po doli kurva, e ke pa që ka thënë video pra, a u futet in live. E ke pa që ka Gjok, gjok, gjok. Profesori, or ti vlla, keni qa keni, e keni me njëri tjetrin puna juaj. S'ju kam njoftu. A do na lesh të flasim më mësi? Ma shoni nanën e profesorit, ma shoni më këtu. T'jap shurt në gojë. Ma O, ti, shoni çuna. o, ti, Mojsi. Ma shoni. O, Okej, Mojsi, keni ma se gjoja- emrin Alës Nazari, rri me Gjoja të profesorin. flasun dy llafe, pastaj fol ti qa dush. Ja fisë kër, e më pa mu si presione, si t'ju bë këtyne o palër, se t'kam respektu prej kusheve tuj, e s'do me tra qafë sa marrër. Më mba mu presion Alës Nazari, rëp. Jam Jo, të tanë, jetu mos bë ti mu presion, o Mojsi. presion. Jetu më bë ti mu presion, o shok. Jetu më bë ti mu presion, o. Unë jam të të O shok, jetu më bë ti mu presion, qa do bësh ti? Iga Mojsi, i ki këshif hallet e tuja, se boll kam respektu. Ti në hallet tuja, unë hallet mia. Po kena i gjo me mu, si të qind dush edhe më testo. Lej lafet. Lej lafet, Mojsi. O, Alës Nazari, si ti... Lej lafet, o Mojsi. Lej lafet, o Mojsi. Lej Le, presionet. Si aj presionet, o Mojsi. A ke bola, a ke na i shok tu? Ha? Qa? A ke shok tu? A ke shok në Amerikë Unë s'kam letra, valla, unë me pas në i gjo ty A ke bola? A ke na i shok atje më testo? Unë po të kem në i gjo me ty të kisha ardhë direkt, o Mojsi. Po, kisha ardhë ti, po qa Po. ke? Pra, pse rri me Unë profesorin? të kisha në i gjo me ty të kisha ardhë drejt për drejt. Ti, po kena i gjo me mu kur dush, më Po mirë, thuj ma se se mu dalu. njonin këto dhe mi shifshin këtë rëp. Edhe po është burr, po nuk e prit. Po shok, po a kena i ma gjo se me mu mu? njonin, bro. A kena i gjo me mu? burr? Po, Po a? shok, kena i gjo me mu? Jo, ti a kena i gjo me mua? Unë po të kisha të kisha Jo, kena ardhë. problem. Po të kisha I kisha pra, si bo. futet, Po, pra, po, dhe je profesor. Po vlla, unë futem me 100 dullë shok. Momenti që të shati Mirë, ma njëri. ke emrin, bro, unë- dhe shikati. Po shok, ti mos shaj Ti shkërdhej vdek, edhe ti shkërdhej krejt rëp. Po e ju bëni presion kurva, unë ja u haka pzerin, unë ju shi motrat e. Ha? Tjena njoni me profesor, ty profesor ta shi fisin goj, ta shi fisin goj. Ty edhe gjycës kraparit. Unë jam moj si do ta fus karin goj. Ty profesor ta shi. Ti nuk e ze mo. E kupton. Po dush, zbritën e i shok Miami, e tregojon ty profesor. Ha? Ty ta shi kurvën o profesor pidh mashkull. O pidh mashkull, oj kurv muti. E me har makarona, po ti e kurv mër. Mor motër shqip, po s'jam si ti që man dy prostituta, moj kurv nga skrapari, nga vesa gar. O byth që unë ta fus karin gojë o profesor. Unë ta derdh në stane karin gojë, unë ta shi motrën. Unë ta shi motrën ti se ze ma emrin. Unë ta shi motrën ty edhe ati vllajtan që e ke në shtëpi. E kupton, a se tregoj unë ty. Tregoj unë ty o kurv. Po s'ta kapa vllajin tan ty o kurv, kam vdek o profesor. Kam vdek edhe shaj se ka hap GoFundin në Amerikë, të ze ty ta shi motrën në gojë. Ti që ke hap GoFundin me profesorin që rri në Amerikë, ta shi grun, ta shi motrën, ta shi vajzën, ti shi tezët, ti shi shok, ti shi gjallë, ti shi vdek. Merr mu në telefon e tregoj unë ty se ku jeti. Merr pra. Merr pra më kurv muti. A kurv muti. Mor kurv muti ta shifsha kurvën mor legen. Tu bë presion ju pidha. Tu shfrytëzu prostituta. Mojsia s'ka për Mojsia të shi motrën ty o profesor, edhe kush njek ty mrapa. Unë ta shi motrën drejt për drejt ty, e kush njek ty për mrapa. O kurv, unë ta fus karin goj ty, edhe kush njek ty për mrapa, o kurv, kush njek ty për mrapa, o kurv. A je gangster? Hajde futu ma nxjerr njanin Miami. Ha? A je gangster? A je gangster? Motrën e ty Armal Dodën e sha përmenti, unë ta shi motrën. Unë ta shi motrën goja kar. Unë të fus në bagazh, ta shi motrën mes qytetit, të fus karin goja. E kupton? A kupton se kupton? A kuptove se kuptove? Kash profesoresha jeme, ta shi rëp fisin gjallë vdek këtë kesh mrena. Nesër do të nxjerr nanën. E tregoj unë ty se ç'a të bëj o profesor. O profesor kurva, am na ze mo emrin ti kurv muti, të një atje, një metër e një qoftë, unë ta shi fisin ty, edhe kë ke shok që të vinë nga mrapa, unë ta shi. Ju nga internetit presni, ju të hani kare në internet. Kurva mutit, byth shiri i mutit. Në? Byth profesoresha, qa do piçke, piçku, qa do beçke. Put! Qa kurve, ulja kokën se ta raskari në gojë, më. Byth shir muti. A je gangster? Hare foto ma nxjerr njanin Florida. Ha? Hajde foto pra, a je burr? Hajde foto kurv. Hajde kurva e skraparit, gangster ti qa bene. Pa pave rëp shiri të na sha prap tani mër nën shkërdhimi. Ja shifsha motrën Alparubi she se e ka shte profesorin edhe profesorit mbyll të dyve. Rëp. Qa kishte ky gangoja tjetër, si tha mos shan, Ë? si të, qa ka, Qa ka ka ba më qa ka ba Hajde ta, të o komu, thuj, këtij gangsteri tjetër, hajde, thuj, i gango, thuj. Qa kanë, qa, gangot, qa kanë? Ten gangot zia cepit pallatit. Rëp shkërdhimi i vogël profesoresha me fustan të kuq. Ja, ja, ata s'kan pra makarona. What? Fotografi, ma shëni fotografi në WhatsApp, po çuna se i japun fon fon profesor. Tjetër, mos, se nuk ishte të e se sa hyna doli. Ja, ma kësta se gja kë lese vari kari në bishë. Don fam vari karsët. Sa si gja zia. Është ai profesor kurva. Ai profesor Po, po, kurva mi po, marr ja. vllad mja shi motrën mja fut në bagazh Po, makinë po, sa zia po, që atje në shtëpi. I mut janë, tanë. Qa merresh me të legena? I mut janë, Po kishte tanë. dal të sha më zia, e te po ka dal mram pa i basi gja, ka dal prap sot kurva. Prap sot pa i basi gja më zia, asi gja nanë e mut. Asi se. Mram na kishte thënë, ne dy kena hap kështu gofon tani, zvjedhëm dot gofonin, kurva na ka vjet vet gofonin. Sot kishte dal të thënë s'kan makarona, po ta shi motrën e profesor makarona, e grunë, e nanën, e vllan, që e ke në Shqipni e babën ta shi mbyll. Oj kurv muti, kurv interneti, vari kërc. Lele mos rri me Byth shallë. shirat zia. Lele vaj, Byth shir. mos rri me shallë. Qose ai fort e ka vinë, na takojnë, në Europë jenë, na thuj, ku dush, thuj. Cili Po kush dojnë, me taku mër ata? Po shi, po shtu janë mër, pse s'vinë mër, nuk vinë mër zia. Këta janë vetëm kërcënuesa, rëp, shira, dun fam me ba meme. Dun fam, po edhe që ata se inë me profesorin, kam ja shit grunë shtu lakurishër, nënë e motër grunë lakurish kam për t'ja nxjerr. Rëp të shpisat zia. Vet provokon rëp shiri mër. Pa i basi gja zia, si kurv me brek kuqe, edhe tu basi si, si burri fort në dhomë mrena. Po dali jashtë, pije kafe jashtë. Kurva e internetit. Profesoresha gangster, ha? Po qa gangsterja e gangster kurv. Gangster kur, një zesh vlan shia motrën në zia, futja shkopin mbyll që atje futi i kërm goj leja për jashtë atë. Që atje për flamurin skrapare zia. Shia ftyrën kret degjeneroje si kurv. E profesor kurva ta sh... Vari kërsa më burrë. Vari kërs. Vari kërsa zia. Qa me ba zia, vari karin, qa me ba zia. Qa karin me ba. Ma i më leshë, mos e merr, mos e merr me ta, mos e prish, mos e prish gjakun. Po ka pa ngel me 120 vet më kurva më zia. Kishte 900 vet tani të sha njerëz. Mos e prish terezin më me ashtë edhe një, shan vendin, a shan a shan ne ai. Ai s'na vjen tek puca ne. Ai Po vendin vet ka shan. vjedh gofondin kurva. Që se ja ka hap gofondin në Amerikë, ja shifsha grun. Edhe dali ai, ha? Dali, dali profesori. Hajde profesor kurva, shit ata që ka hap gofondin. Ai që rri ku rri atje, ku di gja që ne ka Kalifornia, ku di gja ku rrim pjet nënës vet. Që ai kurv që ka hap gofondin në zia, 160.000 dollar na ka vjedh edhe për azma. As kishte smunja as i gja. Ka dal edhe në televizor kurva, del të zba si kurv. Hajde edhe ti semi Dubajt herë këtu, hajde futu herë. Hajde futu edhe ti semi Dubajt, që kishe zgardhe dham me me Olc Nazarin. Ai tu ardhë, o Sem, ai tu ardhë, ha? Shiko e ke djalin e huaj, e ke në Europë. Shko tako. Shko, ha? Shko mër, ai e burr. Shko tako mër, shiko e ke. Deli para, që ke tha nuk vjen në Europë, e ke në Europë, ta ditën tu se në kam. Shko, shko, ai e burr ti. Shko e takore, se kishe zgërdhe dham ti. A do, a do fam prapa Sem? A do fam? Shkruj, thuj do fam edhe të tregoj unë tani. Shkruj mër. Shkruj mër, ha? Shkruaj mërë, thuj du fama se jemi Dubai, e të tregoj unë. Shkruaj herë, du fam. Fute më, shkruaj i mesazh më. Piçk. Ha, qa kurvash janë këta, qa kurvash. Qa kurvash. O një, dy, treshi, o të qifsha mot. Vetëm hajde shtu, ose vetëm shkruj Miami je burr, po nuk të erdha ke shtëpia. Shkruj mër. Ose shko tako El Parubin në Europë, thu jam filan ven, a, a takon a nuk takon. Thuj o profesoresh kurva, o profesoresh pidhi, la fama ti, la prenari, o i kurv. Ja? Ja, ja, ti semi Dubajt, hajde, hajde me adres origjinale. Hajde me adres origjinale, thuj jam ti zhuja kullore ti El Parubi tu ke lejt jam, e kshife qara kullore ta rras në gojë. Hajde me adres origjinale ti, e thuj jam unë. Vetëm thuj jam unë të zhuja kullore. Futu! Futu po ke bole. Futu këtu ke live jem sa ta mrejt Petrit Logu mram. Ai piçka mirë ditës atje. Ai ishte, ai. Ha? Ai Po s'futet pra, ja shova 10 herë nuk vjen. Nuk vjen, ja të futet të zhyta kullore këtu ke live jem edhe është burrë cia. Tash i Futet. zhytë kullore, ta se pave? Futu pra ti, futu Semi Dubajt, vetëm fol zanin tan ti të zhyta kullore edhe je burrë. Futu. A futu piç. Miami ti. Po 1000 followers, po të hyje pra me zan, pra është burrë cia, të hyje me zan. Can I have Mal Marlboro red shirt, please? Hi there. What's up for you? What's going on, big dog? You good? See the mix last night? What the? What's that? That was insane. That was lovely. You're all set. What's up? I wish I put a fucking $1,000 on the Knicks at halftime. They're not seeing me today. Look, I Qarë kopila shër. Ha mërë, shko taku pra, shko taku, o profesor kurva. Po do ta shi vlla në byth mër profesor kurva, ta shi vlla në byth mër profesoresha ime. Po profesoresha ime do ta shi vlla në byth oj kurv. Vlla në byth ka me ta shi, maje mena profesoresha, ke me dal i ditë, ke mu taku i ditë oj kurv muti. E në e funit more me Olës Nazarin të kërku falje si legen. Ata shifsha ftyrën. Ftyrë pidhi. Këta janë ftyrë pidhi o të zia, këta janë vari karsa. Ju kërkon profesori, prit o el nxjerr pak, t'ja shejmë ati i herë të zia, t'japi qik fam. E tu më gjuel, Po, po. nuk ka internetin. E prit se nuk ja shej dot. Ma shë thyj profesorit, ma shë profesorit, shë thyj profesoreshës. Shë live-in e t'japi qik fam. Hm? Futu profesoresha ime herë t'japi qik fam, futu. Futu pra profesorit herë t'japi qik fam, futu. Hm? Futu pra. Futu thyj profesorit t'japi qik fam. Adja profesoresha ime o pidh skrapari. Hare pra. Hare pidh skrapari. Futu profesoresh. Futu pidh mashkull. A kena njani në Amerikë? A kena njani në Europë? A? A kena njani në Europë? A kena njani në Amerikë? O pidh mashkull. Prit ja she Olës Nazarit. Hapa Olës Nazarit sa me profesorin. Hape. Hape, pra, shi, nuk e hap Olës Nazari, hape Olës Nazari, hape Olës Nazari se nane motra mërzit Mojsia. Jam të thënë hape, adjo profesoresh kurva, a ta fus karin goje, a ta fus karin goje profesoresh kurva.